Të ndëruar të rishikues, përshëndetje, mirë se keni ardhur në minutat e emisioni Dyra. Kam kënaqësinë që në puntatën e tretë të këtij cikli emisionesh për vitin 2018 të jem në studio me figura të shquara intelektuale të qytetit të Durrësit, pse jo edhe me artistë që lëvrojnë fusha të caktuara. Mbrëmjen e sotme do të flasim për zotin Idris Balani, për jetën dhe veprën e tij. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, zoti Balani, kënaqësi të kemi në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Dhe ju urojmë mirësi gjithë. Faleminderit shumë, është kënaqësi që zoti Balani, i cili është skulptori sa e sa veprave artistike, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë të saj, ta kemi në këtë studio dhe sigurisht të tregojmë shumë gjëra mbi veprimtarinë e tij. Atëherë, zoti Balani, kush jeni? Ku keni lindur dhe arsimimi juaj? Unë kam lindur në Konispol. Dokumentat tonë dhe vinë, sepse kështu ka qenë ajo kohë për regjistrimet. Dhe në mosh fare të vogël, po themi brenda 6 mujorit të parë tjetës time, familja o zhvendos në plajshën e Durrësit, ku jetojmë dhe sot. Arsimimi im është arsimimi plot, 8 vjeçaren e kam bërë në plajsh, të mesmen kam bërë liceon artistik të mbrëmjes që ka qenë atë kohë, një formë në ndim të në disa prej institucioneve kulturore dhe artistike, do më dhe në parësimimin e punojnësve të në ato vite, si që ka qenë teatri, operës dhe baletit për muzikën, artistike mi gjeni për artet figurative, mjetet mësimore gjithashtu për artet figurative, pra në këtë kuadrë dhe unë u integrova në këtë shkollë të mesme, e cila si fillim e kishte selin pranë licët artistike Jordan Misja, më vonë në shkollën Mjel Grameno, dhe në vitin 1972, unë e mbarova dhe shkollën e mesme. Pastaj, gjatë kësaj kohë kam kryer dhe shërbimin ushtarak, më pas kam vazhduar të punoj edhe gati një dy vjetë, dhe u kryua mundësia për të shkuar në shkollën e lartë, pra në Institutin e Lartë të Arteve, që që thoshim në atë kohë, sot Akademia e Arteve të Bukura. Për degën skulpturë. Për degën skulpturë monumentale. Monumentale, to. Dhe në vitin 1980 kam mbrojtur diplomën, në një kohë kam punuar pranë skulptorit popullit Montaz Drami, së bashku me dy shokët e mi, Vasili Evnini dhe Maksimus Taka, në realizimin e monumentit të Drashovicës, një ndër veprat më madhore të skulpturës monumentale shqiptare. Pra gjatë këti viti, mbrojta dhe diplomën, dhe onë me një figurë partizaneje, që për fatë keqë nuk ruaj do të asë fotot asaj diplome, asë vepra nuk ruhet, por kam bocetin, do më thënë, e veprës që është miratuar si fillim, pastaj për të realizuar veprën. Po, pas arsimimit ku jeni angazhuar më pas? Pastaj, pas arsimimit, unë shkova, jo shkova, por më quan, mësues në Ishëm. Në Ishëm, dhe degës vizatimit besoj? Fikërisht, kjo është edhe pak, si me thënë, dhe nonsensi i asaj kohë. Unë shkova si mësues vizatimi. Bënja 8 orë vizatim, dhe du t'i plotësojnë në shkollat tjera, drejtori shkollës dhe kryetari këshillit bashkuar në atë kohë ngulën këmë të mëmbarin atje, 8 orë mirë dhanë shpit kulturës, dhe 8 orë tjera ekonomisht pjake. Pra, skulptori monumentalë. Me gjitha të, pata fatin e madhë, që unë falë edhe angazhimit tim, por edhe mbështetjes në atë ko nga individ caktuar, të cilët me kryuan mundësin, qoftë për pjesën e fjetjes dhe të punës në Ishëm, do më thënë, kryetari e të saj kohë zotë Dervish Agasi, cilin e përshëndes, me kryoj mundësin, me dha një hyrje dhe me guzhinë, ku të jetonja vetëm, pra një lojë luksi në krasim e mësuset tjerë dhe me agronomët që vinin nga qytetin në Ishëm, dhe dhoma tjetër të ishte dhomë për studentime, cilën dhe unë u përpoqa që ta kompesoj, si me thënë, këtë ndimes ose këtë nderë që më bëm mua në krasim e mësuset tjerë, dhe gjatë saj kohë unë punova, një basorelief për shkollën e parë Shqipe në Ishëm dhe u vendos në hyrjet shkollës në ndërtesën e re cila u inaugurua pastaj në kuadrë të 70 vjetorit të shkollës parë Shqipe në Ishëm në Mosgaboj
dhe është edhe sot e kësaj dite. Gjatë kësaj kohe punova dhe bustin e Sheh Adem Rodos, i cili për fat keq u dëmtua pas viteve 90, kur shtëpia e kulturës u rikthye përsëri në xhami. Do më thënë njerëzit nuk e patën kujdesin e duhur për këtë dhe për gjërat tjera. Por para 2 vjetësh, në mos gaboj, familjarët e tij, por edhe drejtuesit e komunës së Ishmit vendosën dhe bën një bust të Sheh Adem Rodos, këtij patrioti të madh i cili është i vendosur edhe sot pranë godinës, domethënë gati në pazar, kështu në qendër. Në qendër, po, të Ishmit. Diku pak më lart, pranë godinës së komunës edhe spitalit, si më thënë, tamam në qendrën e Ishmit. Kështu që unë isha edhe para 3-4 ditësh atje, kur përkujtuam edhe 12 vjetorin e vdekjes piktorit tonë të shquar Ibrahim Kodra, dhe pash që të dy veprat qëndrojnë mjaftë mirë, të kuptojemi, mirë mbahen. Po. Kështu që edhe për këtë bëhet qef jashtë zakonisht. Më pas si ka vijuar vitet e angazhimit profesional? Pastaj unë u afrova, më afruan, sepse bëra bustin e Telat Nogës, pastaj bëra bustin e Kozmanushit e ish fabrika e gomës në Shkozet, që sot për fatë keqë nuk është sepse u dëmtuar rëm dhe pastaj u hoqë. Telat Noga është në një gjëndje relativisht jo të keqe, por që unë përpikjem çdo vit të bëj dhe stukimet edhe ta lyje i ta reguloj, është në beton dhe ndoshta duhet një ndërhyrje nga bashkia që të derdhet në broncë dhe të fitoj vlerën e plot ky bust. Është busti që ndodhet në zonën e amfiteatrit, po, mos gaboj? Po, pikërisht, Telat Noga. Dhe gjatë kësaj kohe me i fjalë, mua më këthyen në shkollën e mesme artistike, në atë kohë mu Jolqinaku dhe pasaj më pas Janku Guzeli, ku kam dhenë mësim në degën e skulpturës, vizatimit, historinë e artit, anatomin, perspektivën, pra të gjitha këto lloj lëndësh si mas rastit, gati një periudhë 10 vjeçare. Gjatë kësaj kohë unë punova me skulptoren Liliana Çika, basoreliefin që sot ndodhet tek gjimnazi ose tek shkolla e mesme Leonik Tomeo. Për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, basorelief në termin profesional, kujt? Basorelief është jo skulpturë rrumullakët që shifet nga gjitha anët, por një skulpturë e mbështetur në mur. Po, shumë e qartë. Dhe është një vepër e punuar me Liliana Çikën, thashë vendosur tek ky gjimnaz, pra tamam tek ndërtesa ku është drejtoria arsimore sot. Po. Ai si mas tematikës së kohës, tërkënshi revolucionari asaj kohe, mësim punë, edukim, kalitje, tjere, tjere, pasqyrohet në këtë basorelief rreth 4 metrë të lartë. Ndërkohë me skulptorin Dimitar Harallambi, punojmë dhe vendosim në fshatin Çet Kavajës, një monument do të thosh një, se ai si ishte lapidar për derisa ka dhe veprën e artit edhe, rreth 7 metrë gjysëm i lartë, dhe me një fjongo ku ishin emrat e dëshmorëve, por rreth 7 metrë gjysëm të gjerë, pra, kishte një ndërthurje shumë interesante. Po. Është në gjendje të mirë, ruhet edhe sot, e kanë ruetur familjarët në fshatin Çet. Bëhet fjalë për batalionin Kajo Karafili, për krimin e tij. Pastaj në vazhdim punova dhe bustin e Naim Frashit që ndodhet tek shkolla e mesme Naim Frashi. Po. Ndërkohë kam marr pjesë në preekspozita të ndryshme, kam punuar në mënyrë të vazhduar. Dhe vitet e ndryshimit, si më thënë, viti 90, mua më gjetit porsa këthyër nga kursi pas universitar për kritik arti, që për fatë keqë me përjashtim të një artikulli që unë në ato vite shkrojta lidhur me dëmtimet që po i bëheshin veprave të artit, pa më vërsi se cilat figura ishin. Ato ishin vepra të artit, në artit shqiptarë, të cilat nesër do t'i kërkojmë dhe si jemi dot. Pamarsisht se ishte figura e diktatorit Enver Hoxha, po e dikuj tjetër e tjerë, të cilat u dëmtuan jashtëzakonisht rënd. Këtë artikull për fat keq, gazetat e kohës nuk ma botuan dhe unë nuk e kam asnjë kopje, sepse në ato kohë nuk i kishim mjetet e sotme. Po, u censurua shumë shpejt, doni të thënë. Po, dhe më thënë, ishte një shkrim i shkrojtur me dorë, si me thënë. Një kopje e vetme, cilë nuk... Si që ka qenë kohë. Dhe pas 92-shit, kur ndryshuan të gjitha gjërat,
normë si more më tek shkolla unë s'po kisha, sepse u reduktua ndjeshëm numri i nëzënësve. Atëherë, jo se dola i pa punë nga shteti, por duke parë një gjë të tillë, dhe për një nevojë imediate në familjen time, unë isha dhe shkova në emigracion në Greqi, ku punova gati 2 vjetë, jam marrë me gëdhëndje, një punë artizanale mbas edhe e rëndomt, por për atë punë shkova, nuk shkova pa. Për të bërë artë, sepse nuk dinim gjuhën, nuk ishim, po ishim nevojtarë për një gjë të tillë. U ktheva dhe pastaj këtu fillova një aktivitetin tim me hapa një punishte të vogël mermer granit dhe gjatë kësaj kohë fillova të merrem edhe me skulpturë. Po. Në vitin 2003, në mos gaboj, më emëroi drejtor të kulturës në bashkinë e qytetit, kulturës, rinis, sporteve dhe marrëdhënieve me komunitetet fetare, një pozicion që e mbajta rreth 3 vjet. Pastaj për arsye edhe të angazhimeve të mia artistike, por edhe të presioneve të ndryshme nga ekipi i kohës që erdhi, u detyrova të jap dërheqjen dhe të merrem me aktivitetin tim. Përsëri më tërhoqën dhe punova rreth një vit e gjysmë në monumentet e kulturës, si drejtor i monumenteve të kulturës të qarkut Durrësit, ku përmblidhem, domethënë, disa rrethe, deri në Peqin shkonte shtrirja, dhe erdhi një moment, me urdhër politik nga lart, lirim nga detyra, siç ka ndodhur, rëndom, domethënë, për forcat politike me të cilat je i angazhuar, ose kujt force politike, ose kujt individi mund mos i përqesh. Po, shumë e drejtë. Pastaj, nga viti 2005, dhe deri më sot, do më thënë në mënyrë të vazhduar, jam në krijimtari të lirë artistike, kam punuar edhe për qytetin, pak, sepse për fatë keqë kjo është edhe kërkesa, ose më mirë me thënë ka qenë një punë gati vullnetare për qytetin e Durrësit, një grup miq, artist dhe jo artist, ish në zënës të Sabri Tuçit, skulptori merituar, profesorit tim dhe i të gjithë këtyre që thash i skulpturës, u mbrodhëm dhe vendosëm të i bëjmë i vepër arti. Vepërën e realizova unë në bashkëpunim me këtë grup ku ishte Baramrik Meta, Haxhi Rama, Abdulla Andreu, Qazim Kërtusha, Spiro Mazhe, Dimitra Lambi, Ibrahim Reçi, e ndoshta, se mos kam harruar dhe në një emër të ashtë më thënë drejtën se, kështu që u realizua dhe është vendosur sa kalon torën veneciane, pranë murit kalas, në një shkëmbë, dhe është tituluar skulptorit, do me profesorit që këdhëndi dashurin, sepse i tilë njeri ishte Sabri Tuçi. Pastaj, kaluan vitet, dhe unë janë nga zhuar shumë me punë, sidomos, me Kosovën, me konkurset që zhvillohen atje herë masere, dhe më thënë jam në ndjekjet këtyre tenderave që shfaqen, që zhvillohen, qoftë në qeverinë qëndrore, qoftë edhe në për komunat të ndryshme, pra hy të Kosovës, hy shpesh në këto, dhe me thënë drejtën kam pasur fatin që të realizoj disa vepra, do të tosha dhe dinjitose. Po, do të flasim më poshtë në lidhe me veprat. Tek ju si lini dëshira për të marrë me skulpturë, ishte rastësishme, apo e kishtë menduar ndërkoj, e kishtë paramenduar këtë gjë? E, s'mund të theme menduar e paramenduar, se një fëmijë në moshën 9 ose 10 vjeçare nuk mund të mendoj. Jo, duke pa talentin, ndoshta, ju kanë shtyrë që të merrin. Por, unë, duke pasur shtëpinë në Buzdetit, ne kalonin pjesën ndërmuese të verës, po thuaj se në det. Prindrit shkonin në punë dhe ne dilim në bregun e detit dhe si fëmijë lagje etj. Po nuk di, krejt në mënyrë të rastësishme, unë kur bënim këto gropa, kalame, rërë, kution që lozim breg detit, unë kam bërë një gjysmë, një siren me i fjallë, gjysmë njeri, gjysmë peshku. Në rërë, i ndëgjuar që ka sirena, që janë kështu, që janë ashtu,
Po, do më thënë, pa parë, asë një gjë, gjëkundit dhe. Aty kalon vajza e profesor Sabri Turqit, Teuta Turqit, cilën e përshëndes, ndodhet në Romë, dhe më thotë, o, thotë, ti që ke djali talentuar. Po, kishtë ndodhur një ofje, më shumë e prindit e mi e Teutës, e cila kishtë arnet motërën e vetë të gabinat që ishim për para shpisime me pushime. Dhe nuk di për çfarë nevoje u paraqit Teuta dhe më ka para atje. Ti e tha e ke shpinë këtu, po, dhe vitë flasë me prindit e tu. Foli me nënër me baban, më merë, më qonë të kijati, hyjë në studio, se kisha aberin se qishe skulptura. Pa varsisht se çfarë kisha bërë, bregdetit. Dhe që atë ditë, nuk jam shkëputur më për kësaj punë. U dashuruat me njerë se po patë studion, po. Po, aty pa atë ditë, pak minuta mas i hyra unë vjenë, dhe i, do më thënë, qazim kërtusha cilin e sil i ati, dhe sot po me qazimi isha në Tiranë. Kështu që, do më thënë, vazhdojnë lidhja, vazhdojnë puna, kemi pasur rastin që të bashkëpunoj me qazimin 2-3 vepra, dhe, do më thënë, kjo është e curia në tërsin e vetë. Prej kësaj, pastaj, vazhdojnë kërkesat e tjera për shkollën e mesme, për shkollën e lartë, punë në mënyrë të vazhduar, kurset e vizatimit, kurset të skulpturës e tjerë. Të gjitha këto gjëra cilat sollën rezultatin në fund fare. Për ju si artist, sa është e vështirë të realizoni një vepër dhe kryesisht ku e shihni një vështirësinë në këtë punë? Tashmë, unë e quaj vetëm profesionist. Për deri sa dalë në mëngjes, hyjë në studio. Punoj. Dalë dhe mas dreke. Merem ose me studime, ose me bocete, ose me vizatime, ose... Pra, me gjithë shka që lidhet me këtë punë. Për mua, sigurisht vështërsia që ndronë, tek tematika që do të kapësh në radhë parë. Kryesisht janë personazhe këta që ju punoni, apo... Një gjo... E ndryshme tematika. Në krimtari, unë krimtarin do të ndanja në dy momente. Kemi një krimtari të lirë, e cila ka një tematikë shumë të gjërë, është edhe një linjë tjetër, të cilën në do të quaja porosi. Në më në këto konkurset që bëhen, ose këto tenderat, kanë të bëhen me figura të posaçme. Me portretet, themi, njërësish? Me figura, portretet dhe janë shumë të vogla. Klasifikohen, më pa. Bustet. Pastaj vjen shtatorja. E kuptan. Pastaj vjen kompozimet, kur këtë bësh më shumë se me një figurë. Sot i banan i ndje, sëpse ne gazetarët shpesherë jemi edhe ignorant në disa fusha në thonjë za, sëpse jo gjithmoni njojim. Tjesht për kuriozitet, pastaj kur fillojmë të bëjmë pyetje, mësojmë diçka dhe në. Jo, është e vërtet, sëpse... Dëse si mirë kupton edhe këtë pjesë në mos informacionit. Unë ju mirë kuptoj dhe mirë është që të ndëgjojnë dhe të tjerë gazetarë ose të tjera gazetare të cilët për fatë keq, edhe pse ndodhen përballë një shtatoreje, thonë, ishim tek busti i filan. Pra një gabim, është një lojë si kur të marrësh një libër shënimesh dhe thuash kam një roman në dorë. Ashtu. Pra janë dy gjëra të ndryshme. Po. Dhe kështu, du më thënë, filloj puna me Kosovën, fillimisht në Pej, me Haxhi Zekën, që bashkëpunua me Qazim Kërtushën, një shtatore 2,75 m, e vendosur në qendër të Pejës, pastaj një bus të Skënderbeut, që e punuam së bashku me Qazimin, që u vendos përsëri në një fshat afër Pejës në obort shkollës, e kështu me radhë filluan veprat të tjera përsëri si fillim në qytetin e Pejës, duke vendosur bustin e Enver Hadrit, pastaj një tors të Ali Hadrit, pastaj një tors të Jusuf Grëvalës, dhe mës fundin kuadrët e 100 vjetorit të Shpallës Pavarësisë edhe një tors të Bedri Pejanit. Po gjatë kësaj kohë, pastaj kemi një veprimtari të shtrirë gjerë në Kosovë. Në kuadrët e 100 vjetorit të Shpallës Pavarësisë, në fshatin në Deçan, në një fshat që po ta kapësh për popullësi është më i madhë nga Deçani, në Isniq, u përurua shtatorja e Isa Boletinit.
Generalit Pavarësis. Pak ditë më pas, po kjo kopje u vendos edhe në Mitrovicë. Dhe pastaj vitin e kaluar, po kjo kopje u vendos edhe në Saraj, pranë Shkupit në Maqedoni. Pa. Dhe ndërkohë, vazhdova me buste të tjera, të shmorësh, heronjsh, me figura të mëdha, si që është busti i Richard Holbrookut, më tej dhe me shtatoren 3 metra gjysëm të ambasadorit William Walker, vendosur në Reçak, në vendin ku prehen, pra pranë varrezave të viktimave, dhe më thënë, sepse ky ishte njeriu i parë që bëri alarmin në botë, që tha, këtu kemi të bëjmë me genocid, këtu kemi të bëjmë me masakrë dhe është njëjtur si e famshme masakrë e Reçakut nga ushtria serbe. Me një shtatore të Bekir Ag Vokshit, vendosur në Voksh, me buste dëshmorësh tash, me një bust të Agim Ramadanit këdëndur në Mermer, vendosur në një ambient të brëndshëm në Katan, quhet, sepse ky ka qenë edhe pseudonimi gjatë luftës të Agim Ramadanit, në brenda në Prishtinë prapë është busti i Shqyt Marecit, po është vendosur dhe një kopje e Ali Hadrit, pra në Akademisë së Shkencave, me një fjalë, Ahmed Delia vendosur lartë në pranë fshatit Adem Jasharit, por vendosur në kullën e tij. Pastaj këtë vit u inaugurua shtatoria e Adem Jasharit në Lipjan. Është bërë gati për të vendosur dhe pres kur mbaroi sheshi, është çuar dhe vepra Hasan Prishtina që do të vendoset në qytetin e tij. Në kuadër të aktivitetit tim, do më thënë, me propozim të misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, pjesë e cilit jam dhe unë, në Tiranë, ku punua busti i ambasadorit Richard Holbrook, që është quajtur edhe ambasadori i Ballkanit, apo traktori i Ballkanit për ndryshimet që ndodhen në Ballkan, i cili u vendos fillimisht në qytetin e Vitis, një bust me përmasa monumentale, dhe më vonë u vendos në qytetin e Fierit, po me propozim të këti misioni, dhe mbështetje të kryetarit asaj kohe në qytetin e Fierit, Zotit Baftiar, Zeqa, mbështetur financiarisht nga komuniteti Kosovar dhe Çam, që ishte me shumicë, po themi, në Fier. Ndërkohë, po ky mision, porositi dhe busin e Hillary Clintonit që është vendosur në Sarandë, u gjetë qyteti Sarandës si një qytet më pranë jugut Shqipërisë, sepse zonja Clinton ishte njohur me çështjen Çame, dhe kishte folur lidhur me këtë gjë, dhe kjo ishte, si më thënë, një moment i tillë, duke vendosur atje, është pika më e afërt edhe me çamarinë natyrale, qofse do themi. Ndërkohë, unë kam punuar, si thash, edhe shumë portrete, miq, njerëzish, kam punuar portretin e nënës, cilin e keni në Mermer, pa dhe në bronz, të babajt, të shokve dhe miqve, të një piktoreje, poetet të shkëlqyer, që gjej rastin të falenderoj, sepse ka bërë një punë jashtëzakonisht të shkëlqyer, zonja Kaidi Sejdiu, me katalogun, dhe ndërkohë, për një motiv personal, kur një mjek grek, të cilin ju e keni dhe në katalog në fillim këtu, më operoi vajzën time, 7 orë operacion me mikrokirurgji, dhe në fund fare, kur mi mbaruam të gjitha gjërat, u bë operacioni selanik, tha, më vjen keq, tha, në më thënë, asin e falenderuam dhe i kërkuam sa duhet paguan, ku duhet paraqiteshim, do të paguan, i tha, vetëm natën e fjetjes, dhe këto pak ilaçe, pasi miku joni përbashkët ishte mjek. Vajza juaj mjeke, gruaja juaj mjeke, i fejuar i saj mjek, ne s'mund të marrim para, tha, në brenda llojit ton, brenda profesionit.
Atëherë unë gjeta rastin, i bëra disa fotografi dhe i kam bërë këtë portret të cilin sot ai e ka në studion e tij në Selanik. Keni një statistikë sa vepra keni realizuar deri tani? Nuk mund të them dot me statistikë, janë shumë. Janë shumë. Por që unë, domethënë pjesën ndërmuese të tyre i kam pasqyruar në katalog. Po. Tash brenda kësaj, siç thash, kemi një linjë tjetër që është linja ku artisti është i lirë. Kjo për vitet e para ka qenë kufizuar. Sigurisht mendoj portret, mendoj një gjë, sepse edhe atëherë tematikat ishin. Ke një periudhë gati 10-15 vjeçare. Dhe jo ish kputur totalisht, por që nuk gjeja, s'kisha motiv për të marrë me skulptur. Se duhet të motivohesh nga diçka. Po, patjetër. Duhet keni një frymëzim? Jo, frymëzimi është çështje tjetër. Po. Ashtu, frymëzimi dakord, nuk mohon. Po problemi është që ku do shkojë kjo vepër? Po. Një pikturë e bën, e varë dhe në mur. Një skulpturë don dhe bazamentin, don dhe vendin ku të vendoset. Don dhe ambientin. Ambientin. Dhe po të shikosh, për fatin tonë të keq, në Shqipëri, shumë, kanë shumë. Pak shpia, pra të numëruarët duhet jenë, gjenë vepra arti në skulpturë. Përgjithsisht, gjenë pikturën. Po. Atëherë, do më thënë, u desh puna me Kosovën, që unë të motivohem për të marrë dhe me pjesën tjetër të e portret e miq, shokësh, shoqesh, cilët janë gjallë, janë bërdurata, janë momentet të tila, dhe nga nga tjetër pastaj dhe me një tematik tjetër, në mund cilën unë po e përpunoj tashi, që deri në tetor që do të hapë ekspozitën në Muzeun Historik, Kombëtar, Tiranë, të kemi një pavion, si më thënë, të posaçëm, me një seri nudosh dhe gjërat e tjera cilat dikur kanë qenë molle ndaluar për ne. Po. Sot ka ardhë koha që diçka mund të bëjmë, diçka mund të shprehim. Po, po. Zoti Balani, në të gjithë tërësinë e veprave që ju keni realizuar, cila shtatore mund të themi ka qenë më e madhja në përmasa dhe që ka marrë më shumë kohë duke e punuar? Jo, me madhen për masa është Isa Boletini, 3,65 m. Po. E ka pas edhe kohën e vetë, por... Në madhështore në duke pa diskutim. Po, po, ashtu, por do të kemi parasysh një gjë. Dhe në pikturë, dhe në skulpturë, po edhe në muzikë, e tjere, tjere, do më thënë, ajo që duket, ajo që delë, është vetë maja e aisbergut. Ka një punë të kolosare. Sepse ka një punë tjetër poshtë, ka një punë e cila fillon me skicat, e fillon, do marrësh do studiosh një rreth veprës, do më rreth heroit me cilin do të merresh. Me cilin, po, me figurën. Pra me figurën. Dhe do të mishrosh, do të bësh pjesë të nden, ose ti do bësh pjesë e tia. Që të fillosh pastaj, të mendosh si që ka menduar ai, të veprosh si që ka vepruar ai, deri sa të vish tek ajo zgjidhje kompozicionale që do të bësh. Dhe do të jenë me 10 skicat, me 10 bocete, deri sa të mrish në atë pik ideale. Po, që duhet. Dhe ki parasysh një gjë, unë pata një vështërsi të madhe kur më ftuan për të bërë, për të marrë me Isa Boletinin. Isa Boletini në Shkodër i punuar nga skulptori i popullit, mjeshtri i madh për mua, Shaban Hadëri. Kam pasur fatin e madh tanjo, të qëndroj dhe pranë ti jo shumë kohë, të hyje të darë në studion e ti bile, të më lejon të që të prekja dhe në punën e ti diçka dhe ishte nderi madh për mua, por a i ka bërë një kryeve për Isa Boletinin e Shkodrës. A i është një superhero. Dhe të ashtë, do më thënë, duke pasur parasysh anteun e tia, madhështin e tia, jo vetëm për masat gjigande që ka, 5 metre kusur, por edhe zgjidhjen dhe realizimin e tjere tjere, thashë unë s'pa marrë pjesë. Me gjitha të me qënë se dikushu bë se bep që unë duaj që të marrë shpjesë, hajde thashë për filloj. Edhe, filloj të ashtë, si të ndej këte duke pjotur dhe shok dhe miqe, njëri më thashtë me push, tjetëri më thashtë e këshu, tjetëri e shturë, ne historinë thashtë e dinim të Isa Boletinit. Isa Boletinit kishte dy kulme, dhe këto dy kulme tje ishin
prurja para flamurit dhe puthja e flamurit kur shkoj tek Ismail Kemali, por dhe kur shkoj në Londër me ministrin e jashtëm të Londrës. Kur sa hyn atje brenda, rojat i thonë, na falni thonë, por e do rregulli që të dorëzoni armën, po e të urdhëroni. Dhe kur hyn brenda, sipas legjendës edhe aty që kanë shkruar, ministri i jashtëm i asaj kohe, i thotë, un kam dëgjuar, thotë, që i saboletinis mund të çarmatoset. Por, por thotë, un thotë, pa luft, pa gjë, thotë, çarmatoset, është brurova, i obre burri, tha. Un tha, kur kam ardhë, i kam pas dy altia me vete, njënën, tha, e dorëzova si mas sakonit, dhe tjetën që ku e kam, i tha, dhe fishekun e ka ngoj, ma ka falë vetë Ismail Kemali. Ta. Pra, në më thënë dhe që, është një moment i tjo, plus kostumi i ti e tjerë. Pra në këto kushte, i ndodhur për balë një vështërsiet e tjilë, më desh të punoj shumë. Edhe e filloj të ashtë një figurë, elegante do thosh një, bukur shu, dhe i vura një pushë në dore, dy pistoletat e ku dion e këto. Edhe vjen vajza nga shkolla, vazhdojnë të arsimin e lartë në Tiranë për mjekësi. Që po bënë këtu balë, më thotë, të ashtë i saboletinit. Që shkri me pushë këta i saboletinit, flamurin. Po ku ta vle flamurin, thash, më veje ku të duash, ta dhe hiku vajza. Të ngacmoj kjo ide. Të ngacmoj. Vjen një dit edhe i mbirë, se ishte mbyllur dere a shpijës, unë isha në studio duke punur, më thotë ma qersin, po, që po bën këtu? I themi sa boletinin, o, tha. Po pse, tha, i sa boletinin e kemi flamurë, më thamë. E, thash, unë, s'po punaj ma. E mbylla. Ishte një farë opinioni, le themi që ti kryove. Ashtu, e mbylla. Edhe thash, s'po mere më me këtë punë. Në një javë, se pre kafare, bile, kisha dalë po pinja kafe këtu në Durrës me kolege tjerë, kur bje telefoni dhe më thotë, i më bjerë babë, thotë, ku ma ke vënë, thotë, ato shalin, një leku, në kapelen, se i kishte këto, kur loste skuadrajon komtare, edhe flamurin. I thash, unë i kam në studio, ke sirtari, po qërësat në moj kam në gjepi, i thash, po pritë vi. Dhe në momenti kur kam hapur sirtarin, kam zjerë flamurin, aty u gjithë zjidhja. Ashtu? Po, o, thash, po shqiptarje kam hajtë flamurin dhe një gjithë. Edhe këtu është palos kjo flamur në përduar, që po të shofësh të kë libri, të katalogu, do më thënë, dhe e pata në një pozicion të tilë, do më thënë, dorën me atë flamurin, duke me nduar puthjen e flamurin që varet këtej, por për sërin dëshyria e fëmijëve që e këthej nga krau i zemrës bab, ka një komunikim tjetër, dhe u detirova e këtheva nga krahu tjetër. Mi po për fatin tim të mirë, për balë disa 6-7 boceteve të tjerë, dhe më thënë, u mirë prit, pasi spjegova qëllimin, flamurin, dhe atë që çka duhet i themi në të ardhmen dhe brezave që vinë. Një patriotizmin, pa dy. Po, dhe më thënë që për këtë flamur, është luftuar, është derdhur gjaku dhe për këtë ne do të luftojmë dhe do të derdhim gjakun deri në fund. Dhe mbi të do të bazohen vepra që do të realizohen. Patjetër. Artistikisht. Dhe kështu që u gjet kjo, sigurisht për mua kishte edhe vështirësi në realizim, sepse një vepër e madhe, hera e parë që merresha me një gjë të tillë. Po fal asaj eksperiencë para shumë vitesh tek monumenti i Drashovicës me profesor Muntaz Dramin që ishte më shumë se sa pjesa e akademisë ose e institutit të arteve, ku unë gjej rastin të përmend me shumë respekt profesor të mitë asaj kohe, Andrea Manon, skulptor i merituar, një pedagog i jashtëzakonshëm, një metodist i shkëlqyer, Hector Dulen, skulptor i popullit, me cilin kam bërë kompozimin, me Andrean skulpturën, Fuat Dushkun, vizatimin, dhe si profesor asistent, Arminda Lache dhe Krisikon. Pra, me këto, gjatë gjithë kohës, me ndo të shi, ne ishim gjithsej 5 student, nga cilët 2 ishim të monumentales, që na jepnim nësim këta 5 profesor, dhe 3 tjetët ishim për keramik, që kishin një grup tjetër, profesor është veç këtyre që i kishim neve. Qëfar investimi bënte shteti në atë kohë për artistët që do të dilin. Sigurisht, ishin planifikura gjërat e tjere tjere, por që është kjo. Pra edhe njëherë gjej rastin, ti falenderoj, ti nderoj,
dhe këto që janë gjallë, dhe ata që nuk jetojnë, për këtë ndimes të jashtëzakonshme që na kanë dhënë jo thjesht si mësues, por na kanë dhënë në mënyrë të ndërgjeshme atë çka kishin mësuar vetë në jetë. Po. Dhe i quajmë homazh për këta njerëz të nderuar, këta miq të mirë, këta profesor të nderuar. Shumë e drejtë, është një mirënjohje me shumë respekt në fakt për një brez i cili ka dhënë shumë, ka mësuar shumë njerëz ndër të cilët jeni dhe ju, por sot zoti Balani, si e shikoni trashëgiminë e këtij lloji arti në vendin ton? Sapo ecën ai dhe si është fokusuar, ku është fokusuar? Ndërkohë që më bëri përshtypje edhe gjatë bisedës që përmendni vetëm emra skulptorësh të gjinisë maskullore. Ka dhe gra dhe femra që merren me këtë art? Po e përmenda dhe Arminda Laçi. Po e dëgjova Arminda, a, po. Tani. Sot flasim për vetë profesionin. Po. Skulpturën ka pasur gjithmonë më pak femra. Po. Por ne kemi pasur këtu profesoresh Kristina Hoshin. Që pat punuar edhe shtatore të mëdha të kohës. Po. Valentina Ballin, që ka gdhëndur mermer. Të kuptojemi. Po këtu në Durrës ka qenë Liliana Çika, që ka gdhëndur mjaft dhe që ka bashkëpunuar me mua. Suzana Varvarica, ka qenë Eli Pepiu, ose Zoza. Paktën. Brezi juaj është? Po, brezi, brezim, në Berat, Lamrini Bojagji. Të kuptojemi. Ose Dëna sot, ka keramikën. Mira Kujovsa Kuçuku sot, që ka keramikën. Pra, kemi një sër artistesh që kanë dalë në të kohën tonë, edhe sot ka që dalin, por që për fat keq kam përshtypjen që nuk e gjejnë dot veten në këtë lloj mjedisi ku për fatin tonë të keq arti nuk stimulohet sa duhet nga shteti. Për të mështën, për të mështën që nuk stimulohet fare. Fare. Pra, dikur ne dilim nga bankat e shkollës, pa mërshirë se ku nga caktonin, na bëjë shtire për të marrë pjesën për ekspozita, na jepnin leje kryuse, na jepnin studio, dhe ishim të kanalizuar, ishim të kornizuar me brenda tematikës, brenda caqeve, të mos i kalonim këto, sepse ishte sistemi i tillë. Sistemit diktatoriale gjithmonë e kanë bërë, si me thënë, e kanë zhvilluar artin. Këtë e kemi që në epokat më të lashta. Po. Këtë e kemi qoftë në Kinën e lashtë me budizmin, po e kemi në Egjiptin e lashtë me faraonët, deri tek piramidat, po e kemi pastaj në qytetërimet e tjera të antikitetit, si që është Athina, Roma, dhe më thënë, të cilat kanë bërë arte të jashtëzakonshme dhe vim pastaj në periudhën e rilindjes. Përsëri kanë qenë perandorët ata ose njerëzit e apasionuar që kishin fuqinë ekonomike që kanë bërë për artin. Kështu që dhe sistemi që kaluam neve diktatorial, detyrimisht e kishte një qendër të vëmendjes për të bërë një gjë të tillë. Sepse në vendin ton, për fatin ton, do thosha të keq një aspekt, po dhe të mirë pastaj, ne nuk i kemi 100 vjet që kemi të zhvilluar skulpturën dhe pikturën. E kohës moderne flasë. Po. Sepse, po të shikosh kisha tona të mesjetës, dhe më thënë, kemi një artë të jashtëzakonshëm të arti bizantin. Ne kemi figurat të shkëlqyra, të Onufrit, David Selenica, të Shpatarakut, të shumë artistëve të kohës që kanë punuar jo vetëm kishat këtu, por deri në Bullgari. Pra, por, në kohën moderne, neve vim me një bust të vogël diku në këtë madhësi të derdhën bronz, në një jo skulptor, Murat Toptani, që ka bërë bustin e Skënderbeut në vitet 30. Pastaj, ai që pruri artin e vërtet dhe që për mendimin tim është akoma në kryet kësaj pune, është Odise Paskali, i cili ka ardhur me bustin e Skënderbeut,
ka ardhur me figurën e luftarit kombëtar, me Themistokli Gërmenjin, me buset e tjerë, e tjerë, e tjerë, pra që ka një veprimtari jashtëzakonisht madhe. Vjen Janaq Paça më vonë, vjen profesorë të tjerë, të cilët punuan, dhe kemi dhe grupin tjetër të cilët studiuan jashtë, pra, që studiuan edhe në Itali, që studiuan edhe në Zagreb, pastaj, grupimi më i madhë erdi nga Leningradi, të cilët shkuan, studiuan atje, dhe erdhen me prurë tjera, erdhen nga Çekia, erdhen nga Polonia, pra, student shqiptar, studiuan në këto akademi, dhe prun atë artë. Formuan shkollën Shqipe, ku formuam dhe ne. Dhe sot, kam një përshtypje, duke parë që nuk është më ajo dhe i shkollë. Janë futur gjërat të tjera, elementet të rinjë, të artit modern, e tjere tjere, dhe do të kjoja një fatkejsi. Fatkejsi pëse? Për arsye, sepse ne na duhet arti modern, si jam kundër. Por ne s'kemi të kristalizuar historinë tonë me heroinë tonë. Këtë Kosova po e bën më shpejt. Pa marësisht pastaj se që mund të flasim për një numër veprash qëfar nivelli i kanë. Ose sa më serioze dhe sa më të mëdha duhet të bëhen konkurset dhe ku të mos ketë ndërhyrje, ku të mos ketë gjërat kësaj natyre për të darë në evidencë vlerat e vërteta. Sepse monumente si monumenti i pavarësisë në Vlorë harroje të bëhen më. Harroje të bëhen më ato vepra madhore që janë bërë në atë kohë. Po. Dhe sot, njerëzit janë prirur gjoja pas arteve urdra. Ndursin e ke qytet. Tu doja të dire në fakt, është një qytet të cilit i mungojnë të lloj veprash? Është një qytet arkeologik, është një qytet historik, është një qytet që ku do të gërmosh, do të gjesh diçka. Dhe nuk ka një vepër arti, Mirfield. Monumentale. Monumentale, por edhe nga lashtësia. Edhe dy... Që ta personifikohë, që ta identifikohë. Ashtu, edhe dy gladiatorët punuar nga Janaq Paça që janë vendosur atje. Tek Volga. Po, tek Volga. Dhe ato për mua duhet pa tjetër të derdhe në bronzë, sepse do të dëmtojnë në kripa e në gjitha këtë gjërë, dhe shumë shpejt do të shikojmë... Kushtet atmosferike. Po, betoni, beton është. Unë për shofë tek një bust i Telat Nogës, që vitë qdo vit, i stukoj hunden, i stukoj veshët, i regulloj, dhe luej me dëshirën e mirë që vepra ime të duket mirë. Ajo është beton, ka qenë beton i bardhë, unë i luej me varak të verdhë, se s'kam si t'ja bëj. Të kuptojemi. Pra, në Durrës, po të njitë të shkallë të bashkisë, shikon, në Mosga bëjë duhet t'jen një 8 ose 10 vepra, bocete të përfunduar në mënyrë të shkëlqyer, cilët janë dhuruar bashkisë Durrësit nga një grup i studentësh, sot janë skulptor, në drejtimin e skulptorit Fatos Mati, pra profesorit tyre, për figurat, për disa nga figurat kryesore mbretër të periudave shumë të hershme, si që është Euta, tjere tjere, të cilat i ke konkretisht në Alçi dhe në bocete. E para punës që të ruhen ato duhet dërdhe në bronzë. E dyta duhen thirur dhe duhen bërë. Edhe po të më zbësh një konkurs tjetër, të pak të në ti i ke disa gjera. Ti mirë mbanë. Po, një kalë topi duhet vendoset në Durrës. Që është, po themi, themelusi i mesjetës në Durrës. Po ke disa ema rrugësh me ema mbretësh. Po këta mbretësh. Po mund të bëhet në i figurë. Po. Ne i kemi dhe nuk dim. Bota gjenë një copë gurë, e vendosë diku, ose thot e gjeta këtu, dhe e rethon e i bërë një zmetin, e tjere tjere dhe qojnë grupe turistike. Është e zakonshme ajo që ndodhë në Shkup, për shumbull, që të gjitha kemi parë, se që fa... Nëjse, ajo pastaj ajo i kalon të gjitha për masat. Po them për mënyrën se si e kanë konceptuar, ta rinovojnë historinë e tyre. Po, ajo, do më thënë, ata nuk po bëjnë historinë e tyre. Ata kërkojnë të vjedhin historinë e dikuj tjetër për ta bërë të tyren. Si kunder grekët... A ma e propagandojnë, apo jo, me figurat... Grekët e kanë vjedhur historinë tonë. Po. Dhe, ku jemi neve? Zoti Balani, të këthemi pak, po tek qyteti i Durrësit, ta kishit ju në dorë, për shëmbull, si një krijues i diçka e historike për nga ana e veprave
të tilla skulpturore. Ku dhe çfarë do të vendosnit ju në këtë qytet? Kur unë isha drejtor bashki, bëm një projekt dhe nxorëm edhe mjete financiare për të bërë 7 heroj të popullit që kishte Durrësi, pra në një moment në ditë çlirimit të qytetit, dhe t'i vendosim tek Lulishtja që ka, që është para mazoleumit të dëshmorëve. Sepse u bë dhe restaurimi i tyre. Po. Mirë po, ky planifikim u bë pak më vonë dhe nuk hyri në buxhetin e kohës. Buxhetin e të gjithë restaurimit të muzeut. Dhe u pengua se e pengonte ligji, se që kishte ca pengesa në atë kohë, sot pasaj gjërat janë liberalizuar shumë, ki prasysh bëhet fjalë për në vitin 2003-2004, kuptojemi, skulptorët i bën këto portrete. Por nuk u realizuan sepse e pengonte ligji për të dhenë paratë tek skulptorët dhe për të derdhur në bronze të merresh dhe pjesa e bazamenteve të tjerë që do të ishte një gjë mjaft e bukur. Po. Ku do të ishte dhe një kavalet i tet që do të ishte flakadani. Pra katër këtej, siç futesh në atë rreth të bukur atje, vendoseshin bukur. Pra, u mendua një gjë tjetër. U bë propozim që të vendosesh vepra qazim kretushës Aleksandër Mojsiu, e cila për ironinë tonë është e vendosur në Vjenë, në bronzë, pra kjo vepër u derdh këtu dhe u çua në Vjenë në bronzë dhe nuk është në qytetin e Durrësit. Në origjinë. E kupton? Pra, mban emrin teatri, ka një figurë të Mojsiut brenda dhe shumë bukur, por ne s'kemi një figurë të tillë jashtë. Por ne kemi figurat e tilla që i kalojnë për masat kombëtare, si që është Nikolin Gjoja, që mund të kishtë një vepër. Aktori famshë. Por ne kemi figurat të tjera në të gjitha fushat, qofshin të artit, kulturës, të sportit, inxhinjerike, kudiun, ushtarake. Po. Pra, flasë të periudës së fundit. Po. Por të hymë pak më thellë. Kemi figurat të tila të cilat me identifikojnë plotësisht. Ki parasysh, para 2600 vjetës në Durrës kishe bibliotekë. Sot s'ke bibliotekë. Ja. Para 2000 vjetës kishe një amfiteatër, i cili ishte, dhe më thënë, për nga madhësia i dytin mos gaboj në Evropë. Dhe i ndërtuar me të njëjtën teknologji, të njëjtën teknikë, si që janë ndërtuar dhe i Romës. Por, që ka pasur dhe vepra arti brënda. Sot, për fatë keq, nuk e gjëra të tilla. Po. Ku në fakt duhet ndodhë të e kundër, ta sot duhet ishi. Po, duhet ishi. E kupton, pra në gjithë do të se po të kthesh, unë s'kam asë një kundërshtim që duhet zhvillohet qyteti, duhet bërë sheshi. Por mënyra si është bërë sheshi, unë s'jam dakord. Dikujt i pëlqen, mua s'më pëlqen. Për mua ka qenë bukur ai vetëm të restaurosh dhe të bëhesh, sepse ishte për mua edhe më... Po thoni për ekzistusin, për Shatërvanin, kur po, ka qenë në qendër. Jo, thjesht Shatërvani, kishte luzhitet, kishte të gjitha gjërat, ishte... Po pra, kur ishte me projektin e vjetër. Pak ndërhyrje donte për mendimin tim. Dhe, të freskoj. Po, dhe të bëhesh, të shtoheshin veprat e artit. A dhe të bëhesh, nërsa sot me thënë drejtën atje, po të mos kesh mundi në të pyen qafën, në disa disnivele. Po. Plus të ato palma të gjata, do më dhe ato shtylla, ato gjera që të qorientojnë. Nuk është tradita jona, jo. Po. Kemi humbur identitetin në një farë mënyre me atë që farë ofrojmë. Në kuptimin e mirë. Po bëhet veljerja, e cila ka ngelur për gjysëm. Shvillimin e dua. Por ama, jo që të humbasin vlerën. Arkeologike. Veprat e tjera. Dikur, Durrësi identifikohesh me torën veneciane. Po. Për fatë keq të shqipo të vish nga banka, me këtë drejtim nuk e shef. Nuk duket, e drejt. E anë është kalon. Pra, në kuptim në kësaj pune, unë kam i përshtypje që gjoja në emër të emancipimit, në emër të sërës, në emër të demokratizimit, po them, që të bëjmë edhe të përparimit, në disa aspekte kemi për hapa mrapa. Sidomos në kulturë, sidomos në artë. Pasi po zhduket identitetin në një farë mënyrë historik dhe arkeologjik i Tregës. Po, atëherë, dakord jam unë,
ta vendosim edhe Tina Turner, edhe John Lennon, edhe të gjithë këto, por pritë se kemi edhe ca tonët, s'kam asnjë kundërshtim, absolutisht, shokët e mi kanë punu, kolegët e mi, dhe i lumt se kanë punuar në mënyrë pozitive këtë. Po. Por problemi është që kemi edhe ca identitetet tonat. Atëherë, ç'bëhet? Ti humbim, ti zhdukim. Pikërisht. Domethënë, në këtë aspekt, por që të bëhet edhe veliera, ku diun, le të gjendet vendi, s'kam asnjë kundërshtim. Po. Urdhërat që është bërë me plazhin e Durrësit ku unë jam rritur. Ju kanë marrë mendim zoti Balani për thjesht si një njohës, si një kritik, si një realizues, si një studiues i këtyre gjërave? Apo thjesht janë mjaftuar me çfarë thuajt, mendojnë dhe ofrojnë? Unë kam arritur në një përfundim të tillë. Kur njeriu del në pension, ka vdekur. Kur vdes, kujtohen të ndërrojnë. Kujtohen të ndërrojnë, po ka ikur dhe imazhi ti janë, kuptimin e kësaj pune. Unë nuk është se kam dalë akoma në pension, por shkëputja nga puna e shtetit, më ka bërë të mëdhin që, kur të shofin rrugë, o, që kemi si e, si duke shë e më i madhi, më i miri, kur vjen puna, që të të kërkosh, të japësh një mendim, së të në gjonë kush, së të thret kush. Po. Atëherë, e kupton se, si shkon, historia fillon ditën që unë ullim në këtë kartë. Dhe historinë do të bëju, si di unë. Fatkeqësi e madhe për ne. Me jo profesionist nga pas. Ndërkohë, zoti Balani, ajo që vjet re në qytetin e Durrësit, për posa atyre që ne thamë, është edhe mungesa e mirëmbajtjes shumë të pak të natyre busteve që egzistojnë. Ne kemi ngritur shpesh një kritik pozitive, le të themi, për të marrë masa, pse jo për të ndiruar si çtuhet, edhe ato figura për cilët janë ngritur disa vepra, është busti i Hafiz Ali Podgoricës, kryebashkiaku të parë të Durrësit, të cilit i mungojnë gërmat, më banalja, më e pa mendueshmja dhe e pa justifikueshmja. Çfarë i pengon strukturat të merren pikërisht, duke i vënë në listë çfarë vepra është arti ka qyteti dhe sigurisht merren me to, ti restaurojnë her pas here. A është normale kjo të ndodhë? Absolutisht. Apo për mendorja që ndodhet në Porto Romano, që ka humbur name nishan? Absolutisht jo. Për fat keqë, ndodhë dhe ndomë, që në poste drejtuese nuk vjen njerëzit për katës. Drejtori mund tjetë dhe njeri politik, mund tjetë dhe një fushë tjetër. Mirë do ishte që drejtori kulturës të ishte i kulturës. Specialist, pa dyshim. Specialist. Nuk kam asnjë kundërshtim se drejtori thash është njëri politik. Po. Por, duhet ketë një organik që duhet ketë profesionist. Po. Teatri i Durrësit, këto vitet e fundit, vite që nga periuda që kam qenë unë, që filluaj ringritja sepse e gjeta në gjendje fare. Kjo jo thjesht prej meje, por falë dhe asaj performance, fale dhe, si me thënë, kërkesës dhe dëshirës jashtëzakonisht të mirë të doktor Miri Hotit, që ka qenë kryetar një bashkisë në të vite, zonjës Drita Karakushi, zonjës Drita Alika, që ka qenë shefe financës, po dhe për qendrën kulturore të fëmijëve të përsëri, që u bë punë shumë dhe u ngritën gjërat. Dhe sot, mjaft mirë, por e di pse po hecën mirë Teatri i Durrësit? Pavarësisht se kush mund tjetë regjizori, apo kush mund tjetë aktori, e ku diun tjere tjere, po sepse në krye ke një dramaturg, ke një shkrimtar, ke një poet, ke një njëri të formuar në kuptimin e mirë të fjales, ke një artist, ke Bashkim Hoxhën. Atëherë, këtu e ke specialistin. Këtë e ma tanë, qëfar ndodhë? Ti s'ke galeri arti, ke një ekspozit që se kjoj do të asasallë ekspozite, ku bëhen loj aktivitetesh, dhe galeri artit njëherë në vit, zorë se mund të hapë një aktivitet të vetin të galeri artit. Ka qenë një fond i jashtëzakonshëm i galeri artit, u dëmtua. Këto që janë, ka filluar dhe mirë mbajnë, dhe të bëhen, tjerë, por nuk ke njërzit adapt që të meren me këtë punë, që të meren me studimin, që të meren me restaurimin, që të meren me gjitha këto gjëra.
dhe kryetari i bashkisë s'ka si ti di këto probleme. Se sikunde janë problemet tek galeria e artit, janë problemet ke teatri, janë problemet tek muzika, janë problemet po themi tek bujqësia, janë në çdo sektor. Dhe kryetari i bashkisë nuk është i gjithanshëm. Po. Por kryetari i bashkisë do të sjellë njerëz të duhur që t'i japin mundësinë për këtë punë. Kështu që pra këtu e shikoni tek mungesa e vizionit për të bërë gjërat me njerëzit e duhur. Pikërisht. Atëherë, ti zotëri, pavarësisht se cili je, nuk e ke as 10 metër murin e bashkisë me Hafiz Ali Podgoricën. Po pra. Nuk të ka rënë në sy ty që mungojnë gërmat? Dhe sa bëjnë ato gërma? Sikur nga xhepi jot, po them, s'ke fondet, po sikur nga xhepi jot. E para, e dyta. Ditën që Fanoli kishte ditëlindjen, megjithëse isha shumë i zënë, koha relativisht jo keq, marr një djalë që vjen atje tek unë për të mësuar, edhe shkallët marrim dyllë dhe lyejm busin e Fanolit. Ndërkohë edhe portretin e Sabri Turqit. Nuk është në i qamet i madhë. Një punonjës i kulturës, një punonjës i rëndom që ka qendra kulturore, Aleksandër Mojsiu, që e ka në mirë mbajtje, që meret me këto gjërat e tjera. Një kavanoz dyllë në vit mjafton për t'i bërë këto vepra që ke në bronzë, për më thënë që të ndihen bukur. Po, të rifreskohen. Të rifreskohen. Kur bëhet fjalë për monumentin e rezistencës, ka nevoj të mirëmbahet, dohet një koncept i qartë. Aji është monumenti rezistencës. Janë bërë 20 vjetë konkurse për të. Është punuar nga Hektor Dule dhe Fuad Dushku. A dy profesorët e mi. Problemi është, ka nevoj të mirëmbahet ajo që është. Po degradon pjesa infrastrukturore dhe të trupit. Të mos i vinë ato kioskat atje, qarke, shkojni me loj-loj spajtesh, loj-loj bëjrash, qëfar nuk bëjnë. Atje ke etapat të gjitha. Duhet të dishtë aletëzosh vepër me artit. Tek hapsire, tek volka, tek shëritoria. Shtu që, ke shëritoria. Mendova si ishte kjo e topit këtu. Pastaj, nuk ka nevoj të rejo shëtitore për ca vepër të bukur artit? Në kuptimin e kësaj punë, unë mendoj që strukturat përkatëse nuk bëjnë punën e duhur. Sepse Bashkia e Durrësit ka mjete financiare për çfarë do të gjetë? Vetëm për këtë pjesë jo. Për një vepër arti në vit. Nuk po them më shumë. Po e drejtë. Pra, për një vepër arti në vit. Çfarë i ka Bashkia e Durrësit, po them unë, domethënë po shkoj, po e çoj limitin për të bërë vepra të mëdha, 100.000 euro, pra. Më kupton? Po. Asnjë gjë. Që i bie 13.500 lekë të reja, sa i bie kjo punë, ose 1.300.000. Ashtu. Apo 13 milion. Për të tasim e trejat. Po. Kuptojemi. Pra, nuk është në i qamet. Kur ti për një koncert, që dalin këngëtarë dhe këndonin, paguan, më thënë, 6 milion ose 60 milion të vjetra, 50 milion si masë rastit. Diçka që nuk ngelet, mbaron aty dhe mbaron. Kërcujen, kënduan, morën parat, ikën, njerëzit kalojnë, ca e shojnë, ca qëndrojnë, ca e përhorasin, ca tjerë, jo. Duhet, asë njerë kunder, duhet. Por të mendohet edhe për këtë tjetër. Mendohet edhe për këtë. Zoti, Banani, a keni ndo një vepër ndërkohë në punësi për që farini duke punuar? Apo keni ndërmënd të realizoni së shpejti? Në këto momente unë paralizoj figurën e një dëshmori, shtatoren, 2,70 m, ose po themi 2,80 m, të qkoj, është një dëshmor, Ismet Aslani quhet, do të vendoset në Lipjan. Të Kosovës, gjithmonë, një homaj shumë i madhë që i bëhet këtyre figurave luftëtare atë. Dhe të kemi parasysh një gjë që këtu s'kemi të bëjmë një luftëtari cili shkoj dhe uvran front. Ky është një luftëtar ndryshe nga të tjerët. Ky është një intelektual, ky është një biznesmen, ky është një njeri me një botë të madhe, me një vizion të qartë. Kontributor pa diskutim? Në kohën kur
Miloševiqi i mbylli shkollat shqipe. Në gjithë zonën e Lipjanit, ky ka paguar nga xhepi mësuesit për të dhënë mësim në shkollat që u krijuan brenda shtëpive. Dhe tekstet mësimore dhe fletore të gjitha gjërat. Interesant. Ky ka kontribuar mjaft në themelimin e UÇK-s. Sepse ngritja e plotë e UÇK-s këtë gjeti të vrarë në kuptimin e mirë, por kontributi i tij ishte i shquar dhe që ti bazën e materialit që kam lexuar unë një herë është mund të themi kontributi për UÇK-n në ushqime, në veshmbathje dhe në armatim i kalon të 1 milion 600.000 eurot. Dhe për fat keq këtë e kanë vrarë në ditën e dytë të sulmit të NATO-s ndaj Serbisë pranë shtëpisë tia, në kohën ku po shkonte në shtëpi. Milicia serbe e zuri, pusi dhe e vrau. Pra unë kam të bëj me figurën e një civili jo ushtaraku, me figurën e djaloshit do thosha, me gjithë se djalësisht e pot, të një burrit pjekur, larkë pamës. Por hero në atë çfarë arriti të bënte për komunitetin kujtë. Dhe ndoshta është edhe skulptura më e veçantë që mund vendoset në Kosovë në këtë moment ku të gjithë janë me armët, me pudion e tjerë e tjerë. Po. Ashtu. Është ka heroizmin brenda, po është paksa më lirike do thosh ja në aspektin tjetër. Po. Edhe këto 3-4 ditë ajo fillon derdhjen në Alçi dhe pastaj më tej në Bronx, pasi me datën 23 mars inaugurohet në përkujtim të ditës së ditë vrasjes. 23 mars. Po. 23 mars, atje. Po. Sigurisht, unë e kam bërë ta ditë tashme që kur punoj, veç shokve dhe miqve të mi, kolege dhe artiste dhe shkrimtare, poet, po edhe shokve miq të tjerë që kam këtu, më vinë në mënyrë të vazhdueshme në studio, por përpara se të bëjmë mbylljen e plotë të veprës, thërres komisioni që ka bërë për zgjedhjen, pjestar të komunës, nga ku vinë, familjar të cilët vinë, ta shofin veprën, të mund të japin mendimet e tyre, dhe në qofë se ka sugjerimet arsyshme, ato sigurisht do të preken për ta përmirësuar veprën. Se mund të ketë edhe vretja apo sugjerimet cilat për mua i bëjnë dëmë. Unë e them, këtu së të ndërhyjë, këtu po. Ta. Dhe kjo do më dhëmë, po të shikosh në albumin tim, si me thënë, në foto e tjere tjere, vetëm të këj sa boletini në një moment, kur është bërë një aktivitet për dërvi shakjen, dhe kolegën e tia Demush Nezirin, këtu në Shenvlash, nuk e prisja, kanë nërë dy autobus të Isniqit dhe të Deçanit, sepse nga Isniqi janë në rikjen këto. Për të marë pjesë, për të ndërruar në një farë mënyrë? Për të parë, po ishte pa lajmërim, bileon në isha shtiri dhe po pushonja, ta. Kur më lajmërojnë, dhe qohem, nuk mora as kamerë, nuk mora se kemi në një gjithë vogëllë këshu. Ta. Dhe kur unë jam gjithur në skelë dhe kam zbuluar dhe kur ka ra plasmasi me cilin e mbulojmë që të mos thajet vepra, a ishte për urimi i parë. Duar trokit e jashtëzakonshme pra. Një surprizë më. Me ndot ashtë 100 e sa vetë të ishin atje. Shumë interesant. Kishte edhe deputetë edhe të Shqipërisë, por edhe të Kosovës. Kosovës. Pa. Shumë e bukur. Pastaj, është momenti tjetër që kur bëhet inaugurimi që ke mira njerëz në për sheshe, ku ke personalitetet politikës, kohës dhe të vëndit, me cilat, me të ndrejtën, është kënaqësi e madhe në ato momente. Pa tjetër, sepse me vlerësimet tje zakonshme. Është e vërtet, është shumë e vërtet. Zoti Balani, unë nuk naqa shumë nga kjo biset që ne zhvilluam në studio, shpresoj t'i kemi thënë të gjitha, gjithsesi diçka që mund të ketë ngelur pa e përmendur edhe mund t'a themi, pas jemi në minutat e fundit të këti emisioni. Unë gjej rastin t'ju falenderoj. Ishte kënaqësi vërtet. Dhe premtoj që sa do t'a kem unë shëndetin dhe fuqin, do të punoj në skulptur për të dhenë më të mirë në mundshme nga duart dhe nga mëndjejme. Shumë bukur,
Jurojmë atëherë sa më shumë jetë gjatë, po kështu aktivitet shumë të mirë dhe prodhimtari të bollshëm. Të nderuar të shikues, ishim në studion e emisionit Dyra me Zotin Idris Balani, skulptor, artist, i cili ka realizuar sa e sa vepra shumë madhështore, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë dhe jashtë trojeve tona. Dhe ishte vërtet kënaqësi që zhvilluam një bisedë në një dimension ndryshe për të njohur jetën e një skulptori dhe mendimet e tij në lidhje me shumë vepra që realizohen dhe vepra që mungojnë realisht për t'i dhënë një jetë dhe pamje dimension tjetër një qyteti të bukur siç është Durrësi. Faleminderit që na ndoqët, ndajemi këtu bashkë në pafshim.